Divet i atlevizi. Pse se s'kuptova? Urdro? Me gjitha të unë them të bëmi shok ne. Ne do bëmi shok e do ecim gjatë në loj. Po si do bëmi shok? Ola, dale se ka dhe një 50 ditë. Jo, po fripita, gjënë që ka ta. E dire. Se po e them ka stile. Po dhe unë brane për themë. E, thu e me zëtë lartë. Po ka dhe 50 ditë, për, se qa do bëmi? Dorim do zhjemi gjitë ditën. Po, po, unë po të dhash fjallën është e krye. Të them të drejtën kam besim. Të them të drejtën nuk është se s'kam besim. Qa, për e, po është kjo loj e paranoj, ose diku ka arritur. Qa, është paranoj. A? A është paranoj komplet. Jo, a i, po janë janë të shqipë. A është paranoj komplet. Oh, bo, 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 po dhe ti, e futur janë 2-3 paranoj. Jo, jo. Pa, ajdo. Jo. Po në dita lexoj edhe, prandaj që shumë. Mi, në rregull. Pse jo? Në rregull. Si e futur? Se asë një vit nuk futem do të. Edhe një vit të ri një izolim së futem. Jore, nuk e kanë të izolimi farë. Së futem. Po televizijet do... Gjallë në botë. Nuk e kanë të angti edhe të... Gjallë në botë, po të themë are. Shumë i stërvitur për këtë punë. Gjallë në botë. Po të merë, të merë njërë, të merë për kështë që me. Po të merë dhe gjithë. Prandaj, nuk më një, prandaj të themë. Nuk më një, ta themë sinqerisht më një. Kam jetuar shumë vite vetëm. Po dhe unë? Jo, po jo vetëm në kuptimin e shtëpis, largë në kuptimin e të rrethuarit me njerëz, të zhvillimit të trurit, të ftohtësisë, mendimit, jam... Por po me kumbla, me kumbla. Shumë i përgatitur. Me si njeri, nuk jam këshu rastësi. Po atë se punuar shumë me vete. Si rastësi. Kam punuar shumë me vete. Sërse ke parasysh dali nga... Mira, mirë. Iqë. Po në thjeshtë të themë, mos me njerëz një qafë, se i mërë një qafë. Jo, nëse s'ma njëri një qafë, po li. Nuk, ma njëri një qafë. Nëse maksimumi, ma një qafë vetën. Ha? Ma një vetën, jo jetë mirë. Mirë, mirë. Po vetën... Se më beso, po të ishte për të marë në qafë. Po vetën, o vetën marë në atërë. Po ka një indicje. Ka një indicje. Ma do ti, ka një indicje, s'ka një indicje. Po ka një indicje, bu. Në regu. Një indicje kanë. Da thua është ti unë gjej që bëj, po normal, normal. Unë nuk e distoj që ti vepro me zëmë. Ka që një film shqiptar që gjej vetëm kjo kao. Kao. Në ke parë, një film shqiptar që gjej vetëm kjo kao, kao. Më lësë të luaj me shokun tim. Më lësë të luaj me shokun tim. Më lësë të luaj me shokun tim. Vajdi, falem deri, që më vlerësove. Që të vlerësova? Pse? Se dje. Se dje. Ta një mos nga folë, mësë jemi, ala. A, po arrova, falë, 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 falë. Unë si i bjeta që do të bëmë, me këtë do të bëmë ala atëm që të jemi. Jo, prit njërë për momentin, prit njërë për momentin prit. Rinë e pritje, sa ta bëj unë alë, zile parë, këtë apë telefonin. Zile parë, apë telefonin. Po po, më... Me këto pesh, ha? I bjen me Julin, që këto dy të zijen. Edhe pasaj dalim një në fund. Dhe më së mëse faja dhe gjimë. Se po bëjmë shaka. Se mi skema gjimë. Po jo se të shisë dhe... Në gjanë atë thëjnë skema gjimë, a kuptonë. Që që kujti plasë. Unë gja jam... Gja jam të meri shpisë, intriga, skema. Që që të thëjnë plotë pak të në dhe ndjejmë si më mirë, a kuptonë se. Po jam mirë. Dhe gjë që me të parën, në marë telefonin afë. Po, Mirëm, e ka afer, me të parë, do t'i bje e shile sënë. E më s'fojë, më s'fojë. Që i qa me ndonë Juli, ta? Që i qa me ndonë Juli? Që sa? Që i qa me ndonë Juli, ta një? Unë, unë! Asgjo. Një sekundë.
E, po, zot i math, unë i borosit cigare, ta i mari. Unë e kam lën paket në aty. Unë ty t'i dhash qa kisha rezerva. Të gjitha, nuk kurseva asmi.